Vishtinia e Shkodrës, bashkëpunim me nërmarin e ujësjelësit e Shkodrës, banin inspektimin e punimeve të pastrimit të vorreve të vjetra historike të komanit të besimtarve dhe besimtarën misliman. Vrejtëm se punimet janë ba me një cilësi shumë të mirë, me një cilësi të knajqme dhe për te, Vishtinia e Shkodrës, Krye Myftiu i zonës Shkodrës, hirësia ti Imam Muhammed Sytari dhe gjithë administrata myftinis falënderon në mënyrë të veçantë nërmarrjen e ujësjellësit të Shkodrës dhe me mbështetjen e bashkisë dhe kryesisht drejtorin e saj Zotnin Markun për angazhimin për të kryer këto punime. Kryerja e këtyre punimeve na bën të qartë se duhen të gjithë njerëzit të cilët, ato bashkëqytetarë të mi e të juj, që kanë njerëzit të dy në këtu dhe janë ta shikimtarë, të vinë herë pas here dhe të bëjnë pastrimet dhe të mos presin që një nërmarje, apo një bamirës, apo miftinia, apo dikush tjetër, të kry punime, po gjithë e cili të interesohet për pjestarin e familjes që ka. Nga ana tjetër, lutemi dhe bashkëqytetarëve që janë përreth që të kenë kujdes në hedhjen e meturinave, që mos të hedhin në vorre, sepse vorret janë kulturë, janë edukatë dhe pasqyrojnë mos miri dhe sidomos në këtë rrugë, në këtë aks ndërkombëtar, pasqyrojnë kulturën e qytetit tonë, kulturën e Shkodrës. Edhe një herë, të ju fanaru dhe ju si media që morët mundimin për të ardhë deri këtu, të ju fanaru edhe herë ndërmarrjen e ujësjellësit të Shkodrës, se Myftinia e Shkodrës do të bëjë të mundun që herë pas here të sensibilizoj për majtjen pastër të këtyre vorreve historike të qytetit tonë. Ju falem lërsh, ditën e mirë, gjithë bashkë. Gjej rastin në mërëves medias, të falerej Myftinin për bashkëpunimin me shtetin që kena gjithë gjithë këtyre ditëve, me Argjend Pran. Realisht ka kanë një punë e lodhshme punëtorëve që kanë punuar këtu. Në bashkëpunim me Bashkinë e Shkodrës në mënyrë me këtë aksion dhe me Myftinin, gjatë për cilin i dolëm në fund. Nuk me të gjatë tjetër me thanë, vetë se të bashkëpunojmë, qofë me Bashkinë, qofë me Myftinin, për problemet tjera dhe të zgjidhim bashkarisht gjithë problemet që ka komuniteti. Do të kisha dashur në përmes medjave të bajthirë gjithë qytetarëve të aty në sidomos që kanë banesat afër kësaj varrezit, që mos hedhin plehna dhe ta mojmë pastër. Njëkohësisht gjithë aty në familjeve dhe familjarëve që kanë të afër në detyne, një kontribut sa do të vogël me një lule, me një pastrim, me një heke barit, me një heke ferret, pranë varrezave të personave që prehen në këtë varrez. Faleminderit.